Ekspozita në sheshin Skënder Bej përshkruan me foto dhe dokumenta angazhimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës pas luftës dytë botërore për zhvillimin e Shqipërisë, si dhe krimet e diktaturës komuniste që i izoloi plotësisht vendin nga vendet demokratike perëndimore. Në ceremoni mori pjesë edhe djali Loni Adamit, ish sekretari shqiptar i misionit amerikan në Shqipëri, i cili u vra në tortura dhe u zhduk nga regjimi komunist. Si puna e babait tim e pësuar nga regjimi komunist rreth 5000 intelektual shqiptar. Familjet e të cilave vuajtën gjatë pasojat traumatike që shkaktoi regjimi komunist. Pas largimit të misionit, Loni Adam do torturohet deri në vdekje dhe trupi i tij u hodh në bregun e lumit dhe nuk është zbuluar akoma. Drejtuesi e Institutit për Demokraci, Media dhe Kulturë, Jonila Godole, thotë se arresa e këtyre krimeve të diktaturës do të ishte po ashtu një krim, ndaj brezat e rinj duan informuar për ngjarje tragjike të asaj kohe. Kemi lista të përndjekjes së këtyre personave, të kemi fotografi dhe dokumenta të cilat nuk janë të njohura për publikun e gjerë, por vetëm për një grup të vogël, po themi studiosish, kështu që shpresojmë që t'japim një kontribut në njohjen e historisë dhe reflektimin e brezit të ri, që diktaturat nuk janë aq të rralla dhe mundet të krijohen nga momenti në moment. Ambasadoria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, tha se historia lidhjeve dhe marrëdhënieve shqiptaro-amerikane është unike, por ishin kohrat e vështira që detyruan popullin shqiptar të izoloi, misioni amerikan u mbyll dhe njerëzit u ndanë mes tyre. Ajo kujtoi edhe kohët e luftës parë botërore kur fuqitë e mëdha donin ta ndanin Shqipërinë midis tyre. I'm very proud as an American that it was the American president Woodrow Wilson who spoke up and said no. Albania is a country, it's a nation, it is sovereign and it should have an independent country. Jam krenare si amerikane që presidenti amerikan Woodrow Wilson ngriti zërin dhe tha jo, Shqipëria është një shtet dhe një kom, një vend sovran dhe i pavarur. Shtetet e Bashkuarat Amerikës mbeten gjithnjë të këtij vendimi se Shqipëria meriton të jetë dhe të respektohet si një vend i lirë dhe i pavarur, tha ambasadorja amerikane Yuri Kim. Ajo tregoi se si ka vizituar më pas dhe burgjet e diktaturës komuniste, e cila ndërtoi mijëra bunkerë të panevojshëm. Komunistët përndoqën njerëzit që punuan për ambasadën amerikane, si dhe shumë persona të tjerë që donin Amerikën lirinë dhe zhvillimin demokratik, sepse regjimi donte ta izolonte popullin shqiptar fizikisht dhe psikologjikisht nga perëndimi, duke e mbyllur në kambe përqendrime, ku u shënua një histori e brutalitetit dhe dhunës, por nga ana tjetër u shënua edhe një histori rezistencës dhe dinjitetit, tha ambasadori Kim. Instituti Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit që Lohoxha, tha se diktatura komuniste ishte e pamëshirshme në çdo detaj të qëndrimeve të qytetarëve shqiptar ndaj saj. Ndarja bardhezi bëri këtë që në fillim, si thua, ishte Amerika në pjesën e errët, Anglia, vendet perëndimore, po pastaj dolën armiqet edhe vetë Jugosllavia, edhe Bashkimi Sovjetik. Në Shqipëri ka njerëz që janë dënuar me burg ose dhe më rënd, për shkak se kanë dëgjuar, thjesht se kanë dëgjuar zërin e radion zëri Amerikës, ose kanë thënë diku në rrugë një fjalë pozitive për Amerikën. Ndërsa bashkautori tjetër i ekspozitës, historiani Artan Hoxha, thesoi se këta përvjetorë të krimeve diktaturës janë raste ku jo vetëm duan vlerësuar viktimat për cilësitë e tyre të larta, por edhe duhet folur edhe për persekutorët e tyre dhe autorët e krimeve të regjimit. Këto janë momente, ky është një lloj forumi ku neve reflektojmë mbi të shkuarën, pasi shumë prej nesh mund të jenë të prekur nga regjimi, mund të kemi viktima, por duhet të harrojmë, nuk do të harrojmë edhe një tjetër, që nuk ka vetëm të persekutuar, ka dhe persekutues. Dhe nisur nga kjo, është e nevojshme për të bërë një reflektim të thellë shoqëror dhe të gjerë mbi atë që ka ndodhur për të kuptuar veten. Dhe kjo ekspozitë i shërbim pikrisht këtij qëllimi. Pas afro gjysmë shekulli diktaturës komuniste në Shqipëri, marrëdhëniet diplomatike shqiptaro-amerikane u rivendosën në vitin 1991. Si vjet u shënua dhe 30 vjetori i rivendosjes marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve, të cilat vlerësohen si shumë të mira në shumë fusha, fal partneritetit strategjik dy palësh si dhe në aspektin euroatlantik. Për zërin e Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.